Hotelet në Greqi janë përshtatur masave të reja të sigurisë shëndetësore, një përpjekje për të shpëtuar sezonin veror. Të udhëtosh gjatë kohës së pandemisë është një sfidë, e po ashtu të gjesh edhe akomodimin e duhur. Në luftën e tyre për të shpëtuar sezonin e shkurtër veror, hotelet në Greqi janë rihapur, duke vendosur në plan të parë masat specifike të sigurisë, një mënyrë kjo për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Por çfarë ka ndryshuar në hotelet në ishullin Naxos? Ελάτε, ελάτε. Αυτό είναι το δωμάτιό μου εδώ στην Άξο. Μυρσέρδετ να βέντιν τι μοντέστ. Ιούλου δεμ χούνι. Αλλά σε κάθε δωμάτιο πλέον... Kjo është dhoma ime këtu në Naxos. Në pamje të parë nuk vini rendo i ndryshim të dukshëm, por në çdo dhomë ka një desinfektues dhe informacion të plot që ju shpjegon se si të qëndroni të sigurt duke nisur me distancimin social. Përveç kësaj, më parë hoteli ofronte mëngjesin brenda, por tani më jo. Kjo për arsye të sigurisë shëndetësore. Ju duhet të zgjidhni një nga 5 menut, një ditë më parë, në mënyrë që t'ju ofrohet mëngjesin tjetër. Dhe të gjitha pajisjet, si telekomandat, tani duhet të mbulohen me qese, e cila do të hidhet kur të largohem. Dhe vendi të jetë gati për turistin e radhës. Ja cilat janë disa nga masat e sigurisë për ata që vinë dhe ata që largohen. Procedurat e kontrollit dhe kontrolli pa kontakt. Dyert e hapësirave publike duhet të mbahen të hapura. Çelësat e dhomave dezinfektohen. Koha e check-outit në orën 11 dhe koha e check-in në orën 15. Na duhet të zgjidhni midis një dhome boshe të tipit spitalor dhe një dhome të bukur mikprise e të ngrohtë. Prandaj kemi përdorur materiale speciale pastrimi, të certifikuara dhe të aprovuara nga organizata kombëtare greke për medikamente, në mënyrë që të mos kursejmë asgjë në lidhje me sigurinë e personelit tonë dhe të ftuarit. Fatmirësisht, mëngjesi shërbehet në një hapësirë të hapur. Brenda ose jo, ju mund të prisni çdo gjë në Greqi, por vakti do të jetë i plot dhe i shishëm.